dhjetori është dita botërore e shëndetit mendor. Në fakt, arsyeja e shënjimit të kësaj dite botërisht na kupton solidaritetin, eventualisht krijimin e vetëdijësimit mbi rëndësinë e shëndetit mendor në botë dhe njëkohësisht në vendin tonë. Çka na kupton shëndeti mendor është ideja e vetëdijësimit tonë mbi rëndësinë e tij po aq sa shëndeti fizik. Do të kujdesemi dhe të përballemi apo të krijojmë mekanizma të përballemi me shëndetin mendor, ashtu siç përballemi me shëndetin fizik. Shëndeti mendor na kupton kur kemi mirëqenie të plotë të shëndetit mendor, na kupton se ndihemi mirë me veten, sillemi mirë me veten dhe të tjerët dhe gjithashtu krijojmë marrëdhënie të shëndetshme me të tjerë. Kur fëmijët ndihen mirë me veten, ata dhe mësojnë më mirë, që do të thonë ngritja akademike e tyre sigurisht do të rezultojë më mirë, do të krijojnë marrëdhënie më të mira me shokët, bashkëmoshatarët, me gjithë njerëzit përreth që gjenden në shkollë dhe jashtë saj, dhe në anën tjetër do të mësojnë të përballojnë më mirë sfidat me të cilat përballen. Në anën tjetër, prindërit gjithashtu i kemi pjesë përbërëse të mirë funksionimit të shkollës, në anën tjetër edhe të mirëqenies shëndetit mendor, për shkak se pa ndihmën e tyre, pasi që të gjithë këta janë nën moshë të rritur dhe të gjithë këta janë nevojtarë të prindërve. Në anën tjetër neve si mësimdhënës pa bashkëpunimin e tyre e kemi pamundur të mrijmë maksimumin. Kështu që pa prindërit edhe ndihmën e tyre, në mënyrë që ata të zhvillojnë sa më shumë mirëqenie të mirë tek shëndeti mendor i fëmijëve tyre, në anën tjetër neve si mësimdhënës këndej apo si shkollë të kontribojmë që fëmijët të ndihen sa më mirë dhe të kenë mirëqenie sa më të shëndetshme mendore, në mënyrë që dhe rezultatet mësimore dhe akademike të jenë sa më të larta. Shpirtërisht, prapë duhet kujdesemi për veten, nëse është e nevojshme të flasim me dikë i cili mund na ndihmojë, qoftë prindi, qoftë mësimdhënësi, qoftë psikologu i shkollës, ose dikush që ju i besoni dhe keni sigurinë ta, ose krijoni dhe mësoni teknika të ndryshme se si ta përballojmë qoftë stresin, qoftë gjendjen e cila na krijon ndjesim jo të mirë ditore ose gjatë jetës sonë.